Flasim pak për zonjën Liri. Unë, Roza e para, do doja të dija si e njohur me të. Si e ke bërë për vete? Po. Si e ke propozuar? Unë e kam njohur Lilin studente. Por, ajo nuk ishte në grupet që unë i pja mësim. Leksione po, por jo seminare. Dhe kjo... përbënte një... Vështirësi? Jo, përbënte një anë pozitive, sepse nuk ishte një konflikt interesi për një pedagog. Në kuptimin moral, në kuptimin moral të fjalës, do me thanë, nuk ishte një presion që një pedagog i bënte një studenti që i jepte mësim. Kjo ishte pa... i jepte seminare. Po? Jo, nuk i kam dhënë asnjëherë. Po. Natyrisht... A ka të bëj shikimi i parë? Plotësisht ka të bëj. Dhe shikimi i parë është si çfarë ti themi ne? Shikimi ngjitës ti themi. Po. Pastaj vazhdon mbi bazën e tij ndërtohet ëndra. Dhe pas kësaj përpjeket për të bërë ëndrën realitet. Pra një histori e tillë është. Është një shprehje e bukur e Alphonse de Lamartine, ma kujtuat ju zoti doktor, po? Që thot, me gjithë arin e botës, nuk mund të blihet një rrahje pasionante zemre që merret nga një shkëmbim vështrimesh. E kam tek notë. Roza, është në ndjeja të ekziston një mistik e vërtet, ekziston në shikim, ekziston tek zëri, që sado përpiqen biologët, shkenca, neuroshkencat ta shpjegojnë, po me ndryshimet kimike momentane që ndodhin, por përveç atyre duhet të ketë dhe diçka tjetër, jo kimike, qiellore, mendoj unë, në magjinë e shikimit dhe magjinë e zërit. Dhe zëri është ka magjinë e tij. Jam shumë dakord. Jam shumë dakord te kjo pjesa. E shef? E shifni zemrat e mia. Mendoj dhe unë si Zoti Sali Berisha.